Përshëndetje nga Beekeeper TV. Atëherë, sot dua të ndaj me ju disa sekrete profesionale ose do t'i quaja më shumë sekretet bletarit, mbase disa për jush e din, ndër disa jo. Atëherë, siç kemi thënë, domethënë në çdo kontroll që bëjmë tek mbretëritë tona, gjëja e parë që ne themi ose shohim është mbretëresha. A e ka kjo mbretëri mbretëreshen apo jo? Qofse ka, vazhdojmë me kontrollin me imësi. Qofse jo, atëherë do na duhet që t'i gjejmë një mbretëresh. Gjithsesi, ato sekrete lidhen me mbretëreshen, që do të thotë si e shohim bletar që një mbretëri e ka mbretëreshen ose jo, sepse siç e dim, mbretëresha gjatë sezonit verës, duke qenë se mbretëria ngjeshet, domethënë ushtria zmadhohet, dhe mbretëresha është disi e vështirë për tu gjendur, kështu që herë mund ta shohim me sy dhe herë jo gjatë kontrollit që ne bëjmë. Por për të qenë të sigurt, nëse mbretëresha është në këtë mbretëri ose jo, janë disa anë profesionale që ne e shohim ose më saktë sekrete, ti themi më mirë. Atëherë, gjëja e parë që duhet kemi parasysh është që kur shohim që si në këtë rast, qofse shohim mizë, si në këtë rastin këtu, mizë sipër kornizës, po marr rastin këtu sepse kur është mbretëresha, gjithmonë miza qëndron sipër. Domethënë gati më shumti në rasteve po. E dyta, përveç qëndrimit të mizës sipër, si në këto dy korniza, është edhe kontrolli i larvave që do bëhet, si dhe qetësia e mizës. Sepse si çdo bletar, domethënë, kujdeset për mbretëritë e tij, edhe qetësinë e ndjen me dorë. Që do të thotë, nëse një bletar e vendos dorën sipër bletës, edhe bleta vazhdon punën e saj në qetësinë e saj, do të thotë që mbretëresha është brenda. Domethënë qetësia e parë është një ndër karakteristikat që tregon që një mbretëri ka mbretëreshën në zgjojen e saj. Ne do të tregojmë edhe karakteristikën e dytë ose sekretin e dytë që janë larvat. Sepse gjithë kjo video vlen për bletarët të cilët kanë disa blet dhe janë vetëm në kontrollin e tyre, që do të thotë nuk kanë ndihmë tjetër, si në rastin tonë për shembull që ne jemi dy veta, unë jam me babin tim dhe ndihmojmë njëri tjetrin, që do të thotë kur lodhet njëri, zëvendësoj unë. Kemi parasysh që gjatë kontrollit duhet heqim çibuqet, ose më saktë larvat mbretëresh, si i themi ndryshe, që ne mos trim të kërkojmë mbretëreshën në çdo kornizë, që të kursejmë sa më shumë kohë, se bëhet fjalë nëse ju nesër do jeni bletar të suksesshëm edhe do keni shumë mbretëri, nuk do ju teproj koha që ti kontrolloni gjithë mbretëritë e juaja brenda kohës që duhen kontrolluar. Kështu që besoj se këto sekrete do ju vlejnë. Atëherë, dua t'ju tregoj pak pjesën e larvave, se si duken. Ja ku është dhe mbretëresha, domethënë në këtë rast e kemi shumë të lehtë kontrollin, por siç e shihni tek kypat janë larva ditore. Mund ta shihni që shkëlqejnë në fund të gypit,
që ngjajnë si krimba të vegjël ose larva. Që do thotë, nëse ju nuk do të shihni mbretëreshën me sy të lirë, që në këtë rast ne e pam, domethënë nuk është nevoja që ne ta kontrollojmë. Kontrolli bëhet për gjë tjetër në momentin që ne shohim mbretëreshën, por që në këtë rast e pam mbretëreshën, por karakteristika e dytë që folëm bashk, që po flasim, janë larvat, edhe mund të shihni edhe me sy të lirë larvat. Domethënë këto janë larvat ditore që i themi ne, që varojnë nga 0 deri në 3 ditë, edhe brenda këtij afati kohor mbretëresha hedh larvat te gypat edhe i vendos në këmbë. Këto quhen larva ditore. Domethënë kjo ishte karakteristika e dytë që një bletar duhet të di për të qenë i suksesshëm me mbretëritë e tij. Pra, e para ishte qetësia, kur vendosim në dorën e zgjuar, qetësia që ka bleta, nuk kemi agravim, nuk e shqetësojmë bletën. E dyta ishte larvat që ju a tregova, larvat që qëndrojnë në këmbë tek gypat, që varojnë, domethënë koha e tyre që qëndrojnë në këmbë është 0 deri në 3 ditë, që quhen larva ditore. Pra, si që tregova, domethënë po t'i ktheheni në fillim, tani do flas për karakteristikën e tretë që thash në fillim, domethënë po të ktheheni në fillim të videos, do të shihni që në zgjoa bleta qëndronte midis dy kornizave sipër, që ishin kornizat që ne pam mbretëreshën. Pra, kjo ishte një nga karakteristikat që tregon që mbretëresha është aty. Domethënë kjo vlen thjesht për të gjetur mbretëreshën sa më shpejt që të jetë e mundur. Që domethënë kontrolli që ti do bësh tek mbretëritë e juaja do jetë më i shpejt, sepse në moment që ne shohim mbretëreshën, atëherë kontrolli që ne do vazhdojmë te mbretëria do jetë më i thjeshtë. Pasi, siç thash edhe në fillim të videos, një ndër elementet më të rëndësishëm tek mbretëritë është mbretëresha. Dhe në momentin që një mbretëri ka mbretëreshën, ka dhe larvat, pjelljen, atëherë do thotë që mbretëresha është në stad të mirë pune. Ne duke qenë se e hapëm këtë mbretëri, do t'i hedhim një sy të lirë. Përveçse se qëllimi i videos ishte të tregonim 3 sekretet e bletarëve, ne do t'i hedhim një sy që do të shohim qofse bleta domethënë ka pjelljen, sepse duke ditur që jemi në fund muajit prill edhe gjatë muajit prill dhe në javën e parë të majit, mbretërisë ne i vendosim depën ose katet për mjaltin, atëherë ne do t'i bëjmë një kontroll paraprak për çibuqje edhe pjellurinë që ka kjo mbretëri. Gjithmonë duhet përdorim tymsën, sepse është një ndër elementet më të rëndësishme që bleta të mos acarohet. Duhet kemi parasysh që gjatë muajit prill dhe javën e parë të muajit maj, mbretëritë ose zgjohet, ose mbretëresha kërkon që të prodhoj mbretëresh të re, duke qenë se me pretendimin që mbretëria po zmadhohet edhe të i nevojitet ndarja. Por që ne nuk duhet ta lejojmë këtë gjë, sepse ndarja sjell
dëmtim të mbretërisë. Sepse nëse mbretëria ndahet, ne nuk mund t'i vendosim depon për sezonin e mjaltit ose katin e dytë. Gjithashtu duhet keni parasysh që bletën duhet ta hapim gjithmonë në mëngjes, pasi më shumë se 40% e ushtrisë largohet për të punuar në natyrë. Pra siç e shihni, domethënë bletët vazhdojnë e rrinë këtu sipër tek korniza që pa mbretëreshëm, siç mund ta shihni edhe vet. Pra, ajo që ka pam në këtë mbretëri ishte që pam jodhim një sy të lehtë pjellurisë edhe kontrollit të mbretëreshës. Gjithashtu treguam edhe 3 sekretet që çdo bletëtar duhet që t'i di. Ju falenderit.